Te kjo. Po. Okej. Okay. Kur zoti Basha thotë se presidenti, po citoj, është përfshirë në fushatë duke dëmtuar LSI-n dhe PD-n. Në cilën fushatë? Për zgjedhjet e 25 prillit. Kjo është pyetja ime tani. Akrediton zoti Basha pretendimet e Partisë Socialiste se presidenti të kaloi kompetencat e tij, një nga arsyet për cilat parlamenti ju shkarkoi? Pra, apo bën zoti cili Basha, cili parlament? Një sekond, mos i merrni me pjesën e fundit fjalës. Po. Merruni me thelbin. Po. Thelbi është, po, zoti Basha ju akuzon, po, se jeni përfshirë në një, po, fushatë, po, që ka dëmtuar atë dhe LSI-n. Po, po, po. PD-n dhe LSI-n. Ai flet edhe në emër të Monos. Qartë, por inder, po, dakord, okay, por inder. Po. Se mund ato që mandatet që fitoi Ilir Meta kundër Bashës dhe kundër Ramës dhe kundër policisë dhe kundër bandave, 20 mandate i dogji. Edhe një herë. Për burrin ndaj këtij, po. Them për televizion. Se kishte thënë kancelaria. Akuza se Ilir Meta është përfshirë në fushat, po, ka qenë një nga argumentat, ja, që ka përdorur për këtë. Është një shërbim ndaj. Çfarë është kjo? Është një shërbim. Është shërbim. Është një shërbim siç ka bërë gjithë këtë periudhë, një shërbim për kapjen totale të shtetit. Edhe kjo është shumë e qartë, sidomos pse takon reformës ndritësi me bojkotin që i ka bërë reformës. Pse ka bërë gjithë mos veprimeve të tij, të cilat unë ja kam kërkuar, edhe atij dhe opozitës që të kishin qendrime të unifikuara, në mënyrë që ta mbronë atë reformë që bë me 140 vota në parlament, pa ta bën gjithmonë të kundërt në këtyre veprimeve. Dhe do të të them disa elemente. Ju lutem, po. Sepse e vetmja herë, se një herë e shpëtova unë të Partinë Demokratike, nga lojrat që bënte edhe ky, edhe bënin gjithë ata që donin ta ndanin në dy parti, që në vitin kur bë reforma me 140 vota që isha kryetar parlamenti unë 2016. Po. E mbani mend apo që bën ato lojrat, jo çan për reformës, që janë me reformë, sa do marrin vizat, sa do marrin viza, e mohabet e tilla. Kur gjërat ishin shumë të qarta, që Edi Rama don ta kapte me kushtetut. Ai ka kapë sot, pe ka kapë në mënyrën kushtetuese. Se kjo është gjë shumë e qartë dhe shumë e provuar dhe nuk ka problem, por e ka ndihmuar ky zotria në gjithë të proces. Dhe vetëm proces që nuk ka qenë i thjesht për mua, ka qenë ku ky ka dalë dhe diku do në pozitiv, vetëm falmeje, ka qenë atë ditë që unë dëpreva seancën, që këta doni të abënin duke preashtu fare Partinë Demokratike nga ky proces, ata që do votonin do që eshin pro-reform, ata që do votonin do që eshin anti-reform, edhe ishe projektu që atëhere kjo ndarje, kam dalë u prit, hajde një këtu gjitha aktorët ju, se dej tani 2 vjet ju tako njëri këtu, tako tjetë aty, shko këtu, unë ju thosha, ora, hajde një këtu të unë, kryetari parlamentit, do të Ilir Meta, se këtu do votohet, u azgjidhun për 2 minuta, si pas rekomandimeve të Venecias. Dhe ishte vetëm rast që ky doli pozitiv dhe ishte rasti i më pozitiv i politikës shqiptare që u bë dhe me 140 vota dhe u mor rekomandimi për çeljen e negociatave 2 muaj më vonë. Pastaj them zotrisë se duhet ishin bërë 7 ligjet në titën kohë. Mos më ikë në Holland me pushime. Pa hajde këtu se janë këto ligjet, se kjo reforma me këto ligjet janë të lidhura, se për ndryshe nuk ka garanci. Fal. Kishte një lloj dakordësie, po, që të miratoshin me konsensus. Fal, merru me Oertin, më tha mua, që për cilin kam shumë respekt, pa nuk ishte çështje teknikalitetesh. Ajo ishte çështje e vullnetit politik dhe unë kisha gjithë instrumentat në të kohë të garantoja që reforma të bëhej ashtu siç duhej, sepse nuk bëhej shumica në as 84 votat pa 20 votat e LSI-s, dhe as shumica në grupin e reformës drejtësi, pra në komisionin parlamentar, pa Petrit Vasilin, i cili plotësonte shumicën. Ky iku e la fushën bosh, tani vim te i moment, një javë para se të mbaronte mandati i prokurorit të atërshëm zotit Lalla, jo vetëm që më përpara e kësha thirë, që orë shikoj se këtu të përbet një loj, e do përpichen të bëjnë fakt të kryrës, gjithën e një prokurori, politik dhe pasaj të kapin gjithë sistemin e prokurorisë. Prandaj, sepse mandati i prokurorit aktual mbaron, kështu që normalisht do të bëhet një zgjidhje. Prandaj, propozoni si opozitë në përputhje me kushtetutën për çështjen e prokurorit përgjithshëm. Meqense është kjo situatë që nuk është kriju KLP-ja kjo etj etj, që të ketë një zgjidhje me standarde, pra që po ne duam që të zgjidhet prokurori i ri i përgjithshëm, qoftë i përkohshëm, s'ka rëndësi, po ai është i përgjithshëm. Dhe si pas fitu të shu, dhe hajde të bjem dakord për këto kritere, dhe të hidhet me short. Je plëtsojnë 7 veta, 8 veta kriteret. Ku di unë, master ka që vjetë, mos kem pas masa disiplinore, tjetër. As njëherë,
nuk u ndërmor një iniciativë e tillë nga opozita. Dhe gjithë propaganda që bëhej nga krau tjetër dhe nga ata që donin ta kapnin prokurorin politikisht, është që këta nuk duan të gjithë prokurorin, se nuk duan të ikë ky që është prallë të tilla. Dhe ky shërbeu me sjelljen e tij. Dhe një javë para në konferencë shtypi zyrtare, kemë audio, kemë video me presidentin atëshëm Alizi Vujanovic, kam thënë, javën që vjen përfundon mandati i prokurorit përgjithshëm. Prandaj i ftoi palët që të ulen dhe më përputhe me standart me këtë të zgjidhet e tjerë. Çfarë ndodhi? Asnjë gjë s'u bën nga ana e opozitës. Kuptohet mazhoranca e kishte bërë planin, i kishte mbyllur gjithë ato historitë, e zgjodh me 69 vota. Ky çfarë bëri? Hodhi shashk atje në parlament, më mendoj atë që hodhi shashk atë ditë. Po çfarë bëri ky? Nuk e çoi gjykatë kushtetuese. Edhe pse gjykata kushtetuese ishte funksionale deri në pranverë. Kur ajo ishte një shkelje shumë e qartë e kushtetutës, sepse prokurori i përgjithshëm është shumë qartë në kushtetutë që zgjidhet me 84 bile deri në shtator të 2017, është thënë kushtetutë, nga që mazhoranca Rama Mehta atëherë kishte mbi 84 vota, që të mos e kapnin në prokurorin politikisht, duhet kishte 2/3. Dhe mas asaj, pra mas zgjedhjeve të 2017 me 84 vota, ky nuk e çoi kurr këtë gjë në gjykat kushtetuese, sepse ishte gjë shumë e thjeshtë. Kush e pengoi këtë? E pengoi Lirmeta, unë kam thënë, çojeni më në gjykat të gjë. Marrim një rast tjetër, dogjë mandatet kur Lirmeta ishte jashtë shtetit, nga 12 shkurti deri në 19 shkurt. Se isha qëllova në Itali, konferencë në Munich, nga konferencë në Munich, pastaj isha në Berlin e tjetë. Çuditërisht marr lajmin unë, ta meeting ande i madh fund fare do të digë mandat. Çfarë mandat digë? Duke që unë kisha thënë që kush e hedh kjo ide. Që këto çmendurira, si do digjë mandatet, edhe bojkotin nuk duhet ta bëni dhe kam insistuar kur ndodhi studentëve që të kthesh se ishin bojkota, që të bënin amendamente për studentët edhe të mos bojkotonin në parlamentin. Këta e bën fakt kryer. Dhe çfarë ndodhi gjithë e të merë, që ishte gjë programuar, dhe unë jam i bindu të një që nuk ishte një rastësi, që ndodhi për 2 ditë me një akt administrativ sekretarit përgjithshëm, do të bëhet një gjë që edhe për një person që humbet jetën, ka i procedur do 30 ditë e kështu me radhë. Këta me një akt administrativ sekretarit përgjithshëm, fshin 59 deputete, pastaj edhe 130 tjerë që vinë radhë. Më fal, fal. Nuk ishte një lloj blofi ky nga ana e opozitës? Më fal, fal, fal. Jo, nuk ishte blof. Jo, jo. Jo, blof kjo, blof kjo, blof edhe kjo që kërkon 13 tetorin e nuk regjistrosh vet. Nuk kanë kaq blofe më zotri. Jo, jo. Flas për djegën e mandatit. Si, si djegën e mandatit? Çfarë blof ishte? Djegën e mandatit. Ishte organizuar. E planifikuar me kohë. Si që ishte edhe bojkoti i reformës administrative teritoriale. Zonjë... Në mënyrë që të ngele ajo ndarje administrative teritoriale, që intereson dhe zotit Rama. Sëpse zotris i është thënë, në ishe kryetar parlamenti, ishte dhe kryetar lësije. Dhe nga që doja që një reform ka që rëndësishme që bëhet, dhe që duhet bëhet, sëpse 400 ca komune ishte shumë për Shqiprin, apo jo, që ishte kryetar komune atje dhe rinë të ndurë, sëse rinë të në Tirane. Pra, dhe i kemi thënë, zotri na jep alternativën tënde në bazë të disa kritereve siç janë. Bëri konferencën e vet zgjedhur vendor. I kam thënë atje të ndjerin Bashkim Fino që ishte kryetari i Komisionit të Reformës. Dhe pe janë gati atje po do ta sjellim. Do ta sjellim. Kur nuk erdhi kjo gjë? Pse? Sepse duhet ngeleja tjetër, sepse ky kishte gjithë mundësitë, se këto mundësi e pja unë kuptimin jo se do të bëj favor ti. Tani. Po duhet të bësh diçka me konsensus për të mirën e vendit.